Pas 3 vitesh e gjysmë larg volejbollit, Artan Galaja rikthehet tek Sporti i dashur. Ai është bashkuar prej të Besiklishës tek ekipi i femrave dhe ka nisur më njëherë nga puna. Në një intervistë për televizion Rezafa, Galaja ka shpjeguar arsyet që bën të rikthehet sërish tek volejbolli dhe po ashtu ka shpjeguar atë se çfarë prit të ndryshojnë tek ky ekip. Volejbolli është e rëndësishme, që është volejboll për mua, femrat meshkujt, unë me të drejtën të meshkujt kam qenë më tepër specializuar, por kjo nuk do të thotë që nuk mundem më bë. Ajo që më bani mua më ardh është biseda që bana me profesor Besën. Ai kishte ide të qarta se si do zhvillohet dhe këto ide ishin përputhëna me ato ide që unë mund kisha dhe unë mendoj që do të bëjmë gjatë bukur. Do të thënë dikush erdhi dy pa na dalë në kampion. Shumë mirë kishte kënë ajo medal kampion, por ajo që ne nuk është një program afat shkurtër. Ne s'kena menu sot për sot. Duke po edhe kontingentin e vajzave që ka edhe 16 vjeqe, edhe 13 vjeqe, edhe 17 vjeqe, ne në të nërtu një ekip perspektivet. Dhe mos të menoni që rezultatet vinë me urdhën peshkut dhe me i herë sa i morë me ne. Ne garantojmë këtë që puna do të bëhet në maksimumin tonë, do të japim atë që ne kena eksperiencë, besa ka edhe eksperiencë, sepse ka qenë trener edhe jashtë. Edhe duke u bashku eksperiencat tona, shpresoj që ne të bëjmë një gjë të bukur. Kjo është ideja, ne të bëjmë sportiste të mira, dhe duke qenë sportiste të mira, normalisht që edhe rezultatet do të vinë. Mund të thuash ti, po a do të fitojmë ose do të fitojmë? Në të gjitha neshet ne do të jemi për me fitu, por e para është neshet ne të bëjmë sa më të bukura. Dhe vajzat të jenë me bazament sa më të mirë. Puna ka nisur dhe tashmë duhet të presim dhe atë se çfarë do ndryshojnë tek volejbolli femrave në klubin Vllaznia, i cili në këto vitet e fundit ka patur rritje me gjithë të pritjet hovi cilësor për ta çuar këtë ekip tek trofetë.